Dhe është kjo ndigatimit, mirë se erdhët për të gjitha anvisat shikuesit kudo që janë. Zonja Violca po bëhet gati me këto detajet e vogla. Për të filluar punën dhe mirë se erdhët emisionin tonë. Sot do të përgatisim qoftë të vogla me krem sup kungulli. E kemi prur shpesh, kjo është mënyre e gatimit tim. Kam thënë që unë rrisa më largë të skuqurave, jo se absolutisht nuk skuqë ndonjëherë. Edhe nuk ishi jonë. Por, sigurisht që na shijojnë çik më shumë, por që ne të ushqemi shëndetshëm, mbasi të skuqurat na bëjnë direkt keq për mëlçin, kam zgjedhur këtë lloj mënyre gatimi. Do të bëjmë një krem sup, e kemi prur qoftet e vogla, kanë shumë receta. Kanë të pjekura, të zira, të skuqura, me pasha qofte, kemi prur po që i kemi zirë, i kemi prur pasha qofte me salcë në furë, po të pazira, por unë e them për anvisat që në çfarëdo lloj ingredienti që mund të bëjnë një krem sup, juve mund të përdorni dhe mishin në mënyrë të kufizuar, mbasi të gjithë e dini që mishi kuq duhet të ngrënë njërë në 10 ditë dhe jo për ditë. Atëherë, kemi marrë 300 gram mish të grirë. Gatuajmë për 4 persona dhe mendoj se 75 gram qofte mjaftueshëm është. 2-3 lugë peksimale do të shohim gjatë rrugës. Një kokër vezë, mbasi themi do të shohim gjatë rrugës, 3 lugë ka mundë si masë. Varet nga veza. Vezë dhe i bajnë të mdhaja, kështu që në njerë duhet të shtojmë dhe në një qikë. Kemi 2 thelpi hudhur të grirë imët dhe 2 lugë 3 lugë majdanos të grirë, kryesisht vetëm gjethet, jo bistakun. Pra të gjithë këto ingredient që ju shikoni në reshtin e parë, kripi për të zi dhe veçanta që është këtyre qofteve, do t'i hedhë një lugë gjelle mustard. Jep një shije të mrekullueshme. Pra e shikoni që nuk ka qep dhe është një recetë ndryshe nga recetat e tjera. Kam përshtypjen se ajo pak mustard, po, ka jep atë pak edhe mishi, të qofti pulët, apo qoftë mish, çfarë do lloj mishi, i marinuar me mustard, provojni se nuk do të zhgënjeni. Po edhe salcat e sallatave për shumë. Pastaj pjesa tjetër, në rreshtin e dytë, këtu kemi 750 ml koncentrat knor perimesh. Kemi një gjysmë kutije pana, ato kutijet e vogla, pana për, që përdorim për makarona, për gatim, po, 125 ml ka këtu, kemi 800 gram kunguj, të cilat, unë kam lënë 2 që do t'i konkretizoj gjatë rrugës, se si do t'punoj, për sëri kemi 2 thelpi hudhër të prerë në feta, pasi do t'a shojim për kryp, sepse koncentrati ka vetë, Tani, do të përfundoj një herë të gjithë këto ingredientët që janë në reshtin e parë. Okej, që ti bashkojmë në mënyrë që sa më shumë të rinë, ato marinohen me njëra tjetrën edhe bajnë aromat. Kemi mishin e grirë. Do të hedh pak kryp. Pak piper të zi. Të freskët gjithmonë. Është më mirë akoma kur ne e grim në moment piperin. Një lukë të thatë të lutem, Niki. Do të hedhë këtu një lukë gjelle mustard. E blej mustardën dhe kemi për një kohë të gjatë në frigoriferë. E hedhim dhe mustardën, e lëm këtu që të atrazojmë. Hedhim një kokër vezë. Hedhim hudrën. Më duhet ajo luga e thatë. Hedhim majdanozin. Dhe 3 lugë gjelle. Si fillim, 1, 2, 3 lugë gjelle i kemi me peksimad. E lëmë, se si dhjetë më të nga duhet. Pra, komplet reshti i parë ingredientëve, përfundoj në një tasë të vetëm. I trazojmë. Do t'jenë në madhësinë e pashaqofteve të vogla? Po, në madhësinë e pashaqofteve të vogla. Fillimisht kështu me dorë, me mfal lukë, pastaj do të punojmë me dorë, duart kemi i larë. Ka nevojë edhe, le themi, gjithë masa atë... E ndim, gjatë kohës... Ngrotësinë e dorës, që të jetë homogjene si masë. Pra, pa e trazuar mirë, unë e kuptoj që masat që kemi hedhur janë fix, do me thënë, për
brumin e shofteve. Deri sa e shohim që brumi nuk do të na ngjitet në për duar. Qense ne përbër si ti shfrytëzuam i kemi në këtë tas, ju shihni për ti shënuar në blokun e shënimeve të secilit sa mbi të gatuar. Pra, si që shikoni, dora ime shkëlqen, nuk është e lyer me, me mish apo me përbërës të tjerë. Mirë është që gjithmonë që ne të gatuajmë qofte, ti lëm të pushojmë pak. Nuk e kemi këtë luks, për arsye minutazhi, do ta lëm aq sa të mundemi. Këtu, i vendosim një pjatë sipër. Dhe ndërkohë që ato marinohen, anvisat bëjnë supën. Po, ndërkohë merrim me pjesën tjetër. Te supa pra kemi kungujt, po i vendosim rrat siç i kishe, panën edhe koncentratin e perimeve knor. Perimesh e kishin, duke qenë se kemi kungullin, do të mbetemi tek perimet, pjesën e mishit dhe proteinave na e japin qoftet që i përgatitëm dhe do t'i skuqim pastaj. Atëherë, edhe mustardën e kalojmë këtu me majdanozin dhe me peksimadin. Tani, kungujt, me të lutem që ka të thikën. Kemi thënë që kur bëjmë krem sup, zakonisht e kalojmë dhe në sit. Është pjesa e kungullit që lëkura është shumë e shëndetshme. Do t'a gryhim shumë fare letë, ja. I kemi larë, po, i kemi larë, për arsye se dhe gjatë kohës që ne punojmë, e prekim me duar, asnjëherë asgjë nuk vjet në tryezë për gatim, pa kaluar një herë në një ujë të bollshëm, ja. E heqim sa më letë, ha? Që të mbetet pjesa jeshile. E kalojmë dhe këtu, nëse i zgjidhim gjithmonë kungujt kanstinën, janë të njom, kuptohet, po ndonjëherë që ku kam e një farë brënda. Nëse do të kemë fara brënda, atëherë i presim në mes, e shohim, kjo nuk ka. I pas kam, nëse, po të cikla fara. Nëse do të ketë fara, mund të aboni këtë punë me një lukë të vogël, po unë kam këtë instrument që kam për... I hiqni kështu, tak. Ma di dhe kastravecin, kur bëjmë tarator, mirë është që pjesën e farave të largojmë. Nëse s'kan fara, atëhere, i kalojmë direkt. Jo se nuk hajen, po thjesht ato japin atë pjesën e idhur, atë shijen e idhurën, apo... Dhe kur i kalojmë pas e që ti grim, nuk arin që të bëhet kremi. Atëhere jemi të detyruar që ta kalojmë në sit. Kurse, kur e pastrujmë, kështu nga jashtë. E para prim. I presim në kubik, në copza. Nuk ka fare rëndësi, për arsye se që të gjitha do të kalojmë në blender dhe do të bëhet ajo që ne quajmë krem sup kungulli. Kungulli është shumë i shëndetshëm. Ndonjëherë kam përshtypje njerëzit se më se kungulli është nuk ka ndonjë vlerë, por vlerat në fakt i kemi përmendur shpesh herë kur kemi gatuar dhe kur i kemi sjellë si përbërës në tavë. Në këtë stin nuk ka vlerë monetare, ndërsa vlerë shëndetësore ka shumë, se hiç fare mund të themi që është një laksativ natyral, që neve na bën shumë mirë për të nxjerrë komplet ujrat. Është vërtet, duke qenë se ka në përbërje të vetë edhe ujë. Po, na ul tensionin, ka shumë shumë gjëra. Ja. E largojmë kështu. I heqim. E heqim, i largojmë, e presim sa... Edhe nuk do dhe shumë kohë për të zirë. Kjo shumë njëmë, dhe si që shumë njëmë. Jo, komplet për 15 minuta. Përfundon zjerja bashkë me përbërësit e tjerë. Po, bashkë me qoftet. Tani si do të veprojmë ne? Do të marim dhe këto pudrat. Do t'i grim në feta. Nuk ka problem. Sepsa të do të kalojnë në mikser. Se dhe pudrat do të kalojnë në mikser. Pana besoj do jetë nga fundi. Në fund fare. Në fund fare do jetë. Ja, këtu bashkë. Tani marim një tenxhere. Do të hedhim vajin altis, që është... Pas kemi njoki... është ingredient kryesor për t'i dhënë shi, aromë, dhe vazhdojmë me shëndetin. Dhe i kemi të ndara, veç e kemi për salatën, veç për gatimet. Nga sjellë... Me të emrusi është i njëjtë. Aromë, shi, me zvetare, me tryezën tonë. Tani, sa po të ngrohet vaj, do t'kaloj kungujt bashkë me hudrat,
përsa, për 3 minuta, në këtë recet nuk kemi qepë, dërsa, si recet në bështetëse, unë jo dini shumë mirë, kur unë kam një supë, kur unë kam diçka të lëngshme, në të nxjerë që hajtë me lukë, gjithmonë, e mbështesë me një karbohidrat. Po, plotëson edhe vlerat ushqimore ditore. Duke qënë një past, një oris, një... Sot zgjodha njokit. Janë kryesisht përbërë me miell dhe me patate. Patate, me brumin e... Kështu që detyrimisht edhe dietologët, kur ne mbajmë dietë, na thonë që një patate 200 gram, 150 gram, e din ato se sa duhet patate për të ngrënë ne, kështu që mendoj se kam goditur. Masa është fiks, sepse këtu për sa persona e ke llogaritur për shumë? Për 4. Për 4 persona. Dhe vlera e parave që ju do të shikoni në ekran, fund, është për 4 persona. Te këtë dy gatimet, llogarit madje ajo vlerë del si kosto, por ne vaj ne kemi vlerë mujore, kemi mujor. Në le themi ne programin mujor. Ne hundrat nuk i blejmë për ditë, 1 lek, 1 lek, 100 lek, 100 lek, është llogaritur edhe kjo në recetat që kemi dhënë. Tani hedhim kungut. I trazojmë sa të ngrohen, bashkë me hudrën dhe merë më mirë aromën e hudrës nga nxehtësia kur shpërbëhet në vaj. Pa. Ja, 3 minuta dhe do të fillojmë tani me përbërësit e tjerë. Kjo është në fund fare dhe... Lëngu i perimeve do t'jetë kur t'jenë ka urdisur ato. Po, do të llogarisim që... Nërko përfitojmë nga ato atë që ndroj brumi... Do të hedhim, po, gjatë kohës që fillon ngrohet dhe zjen, ne, ndërko... Ndërko përgatisim qoftet. Po. Kjo zdojnë për të narinte në tenxhere, po tavolina është e larë. Sa të ngrohen pak ato, i marim dhe... Mendoj që është ngrohur edhe një qikë, dhe një qikë. Ja, unë Niki e ndjej aromën. E lëshuar rruga. Keve shfustan të bukur, mos u afro. Nuk ka problem, për këto shi edhe arsët që ti bërë. E ndjen aromën e hudrës edhe të vajtë. Pak, po ndjet dhe... As njëherë, se mund t'jetë martuar në një qupere gjatë verës. As njëherë, vaj u lirit nuk nëzehet shumë. Ajë sa të ngrohet, një temperaturë mesatare, sepse shpërbën të gjithë vlerat ushqimore. Vlerat proteinike largohen të këta ne e lëmë të nxehet në temperaturë të lartë. Do të hedhim tani lëngun e perimeve? 750 ml lëng perime, do të thotë. Një bustin, 500 ml ujë, është 500. Raporti. Një gjysmën e palosin e vendosim përsëri për një gatim tjetër. Me sy, sa të mbulohen, si të thuash? Aq, sa të mbulohen, shiko se këta janë të lejta, në gjithë janë dhe lartë, se puna e njokit, por këtu e do të hedhim edhe qoftet. Në bas 15 minutave, do t'i largojmë qoftet me kaps, një nga një, dhe komplet pjesën e kungujve do t'a kalojmë në blender. Do t'a kalojmë në blender, dhe më pas do bashkojnë sërisht për të serviru. E lëmë të zjej. Tani, që mos në ngjiten përsëri duart, përbërësit janë bashkuar, do t'i lagim duart me një qikuj dhe do të vendosim qoftet në një pjatë. Me kaq brumë, fillojmë bëjmë qoftet vogla për t'u bashkuar bashkë me kungullin, me supën krem që do të përgatisim, më pas në pjesën e dytë kemi edhe njokis, shumë gatime të shëndetshme, të shishme dhe do presin anvisa dhe në fund atë koston. Po, nuk i fshim duart, i fshim vetëm qik nga jashtë, po, po, po. Shukurizin e dorës dhe... është një truk ky që të mos në ngjitet pjesa dhe në bënd të vështirë punën e formimit të tyre. Kështë do të vazhdojmë? Mund t'i bëjmë edhe më të vogla, po, unë me ndova kaq. Mesatarisht, mesatare. Të mjaftueshme për të konsumuar edhe në pjatë. Lehtësisht, do të bëjmë një shkëputje, një shenjë falënderimi për bashkëpunëtorët tanë, do të rikthehemi shumë shpejt, ka një publicitet dhe do të vazhdojmë të formojmë qoftet. Jemi përveshur punës, po bëjmë qoftet, formulën e tyre e keni ndjekur edhe në drasën tonë të zez, por edhe gjatë procedurës që e shpjegoi zonja Vjollca, ndërkohë në sopë, sekundën na ndoqën të gjithë, kemi vendosur kungullin me hudhër dhe me vaj ulliri. Kjo është madhësia që do të kenë qoftet, mos janë dhe shumë të mëdha, unë një dy i bëra të mëdha edhe i rregulluan. Zonja Vjollca i rregulloi. Ja, shumë mirë. Sa një arre madhe. Po, ajo madhësi do jetë pak a shumë. Do më thonë që të na qëndroj natyrshëm në lugë. Po. E veçanta është nuk kemi përdorur
qepën sot tek. Jo, kemi përdorur mostardën, i jep një shije edhe kur i skuqin. Edhe kur i skuqin, për ata që i dëshirojnë të skuqura, mostarda i jep një shije shumë të këndshme. Një detaj vogël, po që bën ndryshimin goxha në shije. Vetëm sa e thekson shijen e mirë që do të kenë, qoftë edhe nga aroma që merr nga majdanozi, nga hudhra. Nga hudhra, po. Bëjmë një përmbledhje të përbërësve, sepse jemi drejt fundit, ja dhe pak brum, le të themi, pak mas na ka mbetur për të mbaruar me qoftet. Kemi ndar tabelën në dy pjesë. Pjesa e parë është përbërësit, ka përbërësit e supës, krem kungulli me qofte. Kemi përdorur 700 gram kunguj të njom, 2 thelpinj hudhër, 750 ml koncentrat perimesh, që do të thotë do të nevojitet një bustinë gjysmë knor perimesh dhe 125 ml pana. Këto janë përbërësit për supën, pjesa e parë. Ndërsa lista e përbërësve që vijon më tej është për qoftet, 300 gram mish i grirë. Një kokër vez, një lukë qaj mustard, 2 thelpinj hudhër, 3 lukë gjele peksimave, 3 lukë gjele majdanos, 2 lukë gjele vajulliri, kryp, piper, i zi. Dhe me këtë lexim kemi përfunduar edhe pjesën e mishit. Po, ja, edhe një, ta lëty këtë në fund. Po, dhe t'i lakë prap duart. Është, dhe i se ka mund, më mbajnë duart mua, s'ka problem. Ja, e bëjmë me lagjen e fundit të duarve, është mirë që të lagjen, sepse ngjitin. Ngjitin dhe do t'a bëjnë jo në formë korekte pjesën e qofteve. Të gjitha këto t'jedhim aty. Këto që janë e soj kam bërru. Këto që janë më të mëdhaja. Këto që janë disa më të mëdhaja, i ka bërë. Sepse ndërkohë po lexoja dhe tabelën, pse kisha shumë mendje. I ka bërë mosja ere. Kini mendje sepse këto detaje në tryez bien në sy, sidomos nga profesionistët. Tani, është kusht. Është kusht që kur të hedhim qoftet këtu, supa ose lëngu, çfarëdo lloj lëngu, mund të jetë edhe lëng mishi, ja? Nëse ju dëshironi. Unë zgjodha lëng perimesh. Mund të jetë lëng pule, mund t'i bëjmë dhe me mish të grirë pule, nuk ka fare problem. Është kusht që gjithçka këtu duhet të jetë në vlimë, që më një herë sa po ne t'i hedhim qoftet, ato të lidhen. Ka persona që për shumë i duan të skuqura qofte dhe më pas t'i bashkojnë në supë. Nuk ka ndonjë ndryshim? Nuk ka, jo, nuk ka problem. Përveç aty fakti që është zgjedhja e tyre, unë këtë e bëj vetëm për të ruajtur shëndetin. Pa. Për të marrë të gjitha masat që ne të... Sepse ka njerëz që mund të kenë probleme shëndetësore, të skuqurat nuk ja pranon organizmi. Thjesht mund një probleme të tëmthin, që nga keq ushqyerje, nga mënyra e të ushqyerit, konsumimi shumë i yndyrnave apo diçka tjetër, mund të kenë probleme, mund të ta kenë operuar. Ata që duan ta ruajnë shëndetin, mund të veprojnë kështu, po unë të garantoj që ndryshimi është shumë i vogël, kështu që kjo zgjedhje për anvisat është dhe më e thjeshtë, por dhe shumë e shëndetshme. Ti lajë dhe unë pastruam pak ambientin për të bërë gati më pas, do të zjej, për sa minuta do të zjejmë të supa, me gjithë qoftë 15 minuta, 15 minuta është po e zjerjes. Ndërko, këto përbërësit i kemi të supës dhe të qofteve, po i lëmë pak më njanë dhe po afrojmë bitryez, përbërësit e recetës tjetër të njokit, ke zjedur sot i gatuash me pomodorini, po, kombinimi. Të thjeshta, nuk desha të ngarkoja shumë ingredient, në basi e kemi mishin, kështu që... Marim vetëm pjesën e karbohidrateve që ka në njokit. Për bërësit, për këto, me gjithë këto kemi mbaruar, vetëm kremin kemi për të hedhur. Për bërësit janë njoki, 400 gram, 100 gram për person mjaftushëm. Kemi domate pomodorini qërshi, domate qërshi shqip, 250 gram. Ato që i dëshirojnë shumë, është domate që ta konsumosh, është anti-stres, është shumë e shishme. Kemi një spec djegës, nuk djek shumë. Kemi një thelpi hudhër, jo të gjithë këtë djathë parmigjan. Një lukë parmigjan të grirë për person, do ta grim gjatë kohës që jemi pushim. Kemi piper të zi krip, një qep të vogël fare. Do ta nisim me qepën, dhe dy lukë vajulliri dhe një lukë gjallë vitamë.
Po, kam zgjedhur unë. Këto t'i gatuajmë në pjesën tjetër, ndërkohë regjia, nëse e keni koston e recetës së parë, pra këtë kësaj që ja përfunduam, ne mund t'ja themi anvisave. Okej, në pjesën e dytë. Në pjesën e dytë do të kemi të dyja tabelat me koston e gjithë secilës, sepse është një element që mund ta duan anvisat. Këto ishin për bërësit, ne po shohim që të zgjej, le të themi supa e kungullit, mbas qoftet e vogla. 15 minutash, un me kaps do t'i largoj. A do t'i largoj vetëm po? Dhe do kaloj në blender, mund t'i kaloj qoftet një çik më përpara. Dhe pastaj do të shohim se si do kalojmë në blender. Okej. Okay. Mirë, këto ishin të dyja recetat që ne zonja Vjollë ta sjell për anvisat. Ndërkohë, meqense ishim tek kungujt, do të sjellim fruta dhe perimet të sinës. Kemi një shport të madhe që na vinë në shtator. Shtatori sjell perime, fruta, duhet të njohim, të dim të gjitha se çfarë na sjellin, kështu që për ta mbyllur këtë pjesë të parë, do doja që edhe ju të njihni, të kujtoni dhe të përdorni çdo ditë në kuzhinën tuaj, sidomos për fëmijët. Meqense në pjesën e tretë do ta lëm këtë hapësirë për fëmijët. Ndiqni perimet dhe frutat e sinës. Shtatori me një shport të madhe me ngjyra. Edhe pse specat i kemi gjatë gjithë vitit në treg, specat e kuq e kanë pikun e prodhimit pikërisht tani. Si t'i zgjidhni? Zgjidhni speca që janë të fortë dhe me ngjyra të forta. Zgjidhni ata që janë më të shtrembër, sepse janë edhe ato më bio e natural. Si t'i ruani? Mbajeni specat në frigorifer të mbyllur në mënyrë hermetike në qese plastike. Për t'i shëruar, vendosni në zgarë dhe pishini aq sa lëkura të nisë të nxihet. Pastaj vendosini në një enë dhe mbulojini me qese. Kështu, lëkura do të bjerë me njëherë. Shpreja e kabishin prapa i takon këtij fruti. Dardhat fillojnë të piqen që në muajin gusht, por ato të shtatorit dhe të tetorit janë dardhat më të ëmbla dhe të shishme. Si t'i zgjidhni? Dardhat më të mira janë ato të verdha, me aromë dhe pak të buta tek pjesa e qafës. Mos u shqetësoni nëse vin pak në ngjyrë të kuqërend, pasi është thjesht lëkura dhe nuk ndikon fare në shije. Si t'i ruani? Dardhat vazhdojnë të piqen dhe pasi këputen nga pema. Kështu nëse dardhat janë pak jeshile dhe të forta, thjesht i lini në temperaturën e ambientit dhe do të piqen mirë dhe shumë shpejt. Më pas mund t'i fusni në frigorifer. Rushi. Si ta zgjidhni? Zgjidhni rush të formuar mirë dhe me lëkurë të fortë. Si ta ruani? Vendosini rushin të mbyllur në mënyrë hermetike në qese plastike në frigorifer. Mos i lani, derisa të jetë momenti për t'i ngrënë. Nëse ato kanë lagështi në momentin që i blini, vendosini një kartë picet brenda në qese për të thithur lagështirën e tepërt. Në fund të sezonit, shihini për rush që anon pak nga ngjyra e artë. Erza të freskta. Cila është mënyra më e shpejtë dhe e lehtë për t'i dhënë jetë një pjatë të vakët? Shtojini një dorë me erza të freskta si borzilok, majdanoz apo mente, pak para se të servirni ushqimin. Si t'i zgjidhni? Kur t'i zgjidhni erzat, freskia është e një rëndësie kyçe. Borziloku dhe mentja fillojnë të bien dhe të humbasin aromën e tyre me njëherë pasi janë këputur. Majdanozi. Nuk këshillohet të mbahet gjatë. Si t'i ruani? Në mënyrë të veçantë me borzilokun dhe menten, është i trajtoni si lule të sapo këputura. Vendosini në një gotë me ujë. Mbi to mbulojini me një qese plastike dhe futini në frigorifer. Një nga gjërat më të mira që mund të bëni me erzat e buta është të bëni salsë si pesto. Përzijini erzat me pak hudhër dhe kripë dhe vendosini në blender. Hidhit dhe pak vaj ulliri dhe ja ku keni një super salsë. Po të dëshironi mund të hidhni dhe pak lëng limoni. Nuk po flasim për kungujt e vegjël, por ato të mëdhenjt me lëkurë të trashë. Kungujt janë ndër të paktat zarzavate me lëkurë të trashë që mund të ruajnë gjatë muajve të dimrit. Si t'i zgjidhni? Zgjidhni kunguj që kanë ngjyra të forta dhe që nuk kanë pjesë të buta e të qara. Kërceli duhet jetë gjithashtu i fortë. Si t'i ruani? Kungujt duhen mbajtur në një vend të errët dhe nuk është e nevojshme që të mbahen në frigorifer. Për të gatuar kungullin, ndajeni në gjysmë edhe hiqini farat. Mund ta zieni ose ta pishni në furrë në një enë alumini.
Kungulli është një mrekulli nëse bëhet byrek. Jemi në këndin e gatimit, është pjesa e dytë, mirë se erdhët për të gjitha visa zonjat e shtëpisë shikuesit që na kanë ndjekur në pjesën e parë. Vazhdojmë të përgatisim supën krem me kungull, të shoqëruar me qofte dhe më pas do të nisim njokit. Ja përfundoj që mos bëshim shumë zhurmë. Po. Po. Kalojmë dhe këtë. Kemi kthyer gjithë masën e kungujve, të cilën cilët i zjem më përpara me lëngun e perimeve, knor. Pra, tani është momenti që larguam, siç thash, qoftet e vogla, i vendosëm me ndihmën e një kapseje në një tas. Tani komplet supën e kaluam në blender dore dhe e kthyem në pure. Është normal për mendimin tim, është normal e trash. Dhe tani hedhim përsëri qoftet dhe i japim vetëm një val të vetme. Duke hedhur dhe pjesën e kremit të panës. Të panës, po, edhe i njep dhe një ngjyrë të çelët. Esbart, pak ngjyrë. Dhe sigurisht i jep edhe shije, e lidh. Gjithçka sa po të fluskoj këtu, një valë vogël fare. Është shumë e pastër kjo masa kremoze që është krijuar prej kungujve. Për arsye se tati detajet e vogël ne i qëruam pak. Do të na krijonte më tepër konfuzion, duke kaluar në sit, duke edhe do na riste tenxhere edhe kohë. Kurse ashtu e bën më shpejt. Ja. Kaq sa po të marrim një flusk, e largojmë dhe këtu është gjithçka gati për ta servuar. Ndërkohë, tham që do të bëjmë këtë recet, do të shëqërojmë me njoki. Të lutem Niki atë tigane. Vendosim tigani në zjarë. Po, njokit janë të gatshme, mjafton që ne të dimë mënyrën e gatimit të tyre dhe mënyrën e kombinimeve të ndryshme. 2 lugë vaj ulliri. Ti bërë më të shishme. 2 lugë gjelle vaj ulliri. 2 lugë gjelle vaj ulliri dhe 1 lugë gjelle, 1 lugë, 20 gram gjallë. Sa të trazohet, se gjalpi ndimon e bën... Se që jep edhe një shkëllqim, kam përshtypjen, këtyre njokit. Ndimon dhe në përgatitjen e salcës, se bën salë, e lidhë salcën. E lidhë. Kemi thënë që një tas me gjalpë vitam, na bën shumë punë. Me njëherë këtu, hedhim qepën, një qepë shumë të vogël. Të grirë në topëzat të vogla. Po, dhe një thelpi hudër të grirë shumë imët, së bashku me qepën. Tendenca ime është që të hej gjalpi, në, se asë njëherë nuk frazojmë me lukë metalike në kontakt, do më thonë të avëm duke në kontakt me tiganin, për arsye se kryon problem. Nëse duam që tiganët të narojnë shumë, e në të guzhinës të narojnë shumë, dhe ato kanë regullat e veta. Druri është më komod. Po plus që druri i vetëm të komoditetin, por edhe sikur është i për ngrohtësi. Kaldisim së bashku qepën me hudrën. Hudrë. Hudrën e hedhë qikë më vonë. Përse nuk do të jetë shumë djegës. Përse se nuk i dihet pjestarve të familjes e preferojnë apo jote. 4 për të cilve, një për të cilve, për të 4-ve, do jetë, le themi, kundra. Po. Sa po këto të zbute, do të hedhim domatet. Domatet, po. Pa i dhe në gjyre. Në këndarë njërë në mes. Ndërkohë, këtu kemi vendosur një tenxhere, që po zdjen, hedhim dhe domatet. Domatet qërshi. I lëmë kështu dheri sa to të zbuten, janë ingredient, flasë për domaten që mund të konsumohet edhe i gjabë. Mund të bëjtë me domaten të zakonshme, kam përshtypjen. Tani, domaten që rëshi ka shije tjetër dhe sigurisht që mund të bësh, nuk ka asë një problem. Hedhim këtu pak kryp të ku i valuar, njësoj së kur do të përgatisim makaronat. Dhe me një herë do të hedhim njokit
Njoki do t'i lëm të zjejnë, diri sa kanë edhe ato një të ngrinë lartë në si përfaqe. Ngritja në si përfaqe të regun që ato kanë zjerë, pra ka përfunduar procesi zjerës. Të dy recetat në fakt plotësojnë njëra tjetrën me vlerat proteinike, karbohidratet, perimet, përfshira, pra një vakt të shëndetshëm, duhet të thënë. Sa gram njoki kemi? Kemi 400 gram njoki për këtë recet, 250 gram domate qershi, një thelpi udhër, një qepë vogël, një speci vogël i kuq djegës, gjysëm tufe majdanoz, 2 lugë gjelle vaj ulliri, 1 lugë gjelle gjalp, krip i perizin, 1 majlugë sheqer dhe djath parmigiano. Më duhet edhe pak majdanoz këtu, frigorifer marim, çiknike. Që edhim në fund si gjithmonë. Pa. Dhe do të më frigorifer prap të zjejnë freskët. Sa 3 dhe në 5 minuta e ka çdo paketim, njokish e ka në etiketë, mënyrën e e zjerjes. Më varet nga patatja, që është pregatitur, brumi i njokit. Hedhim dhe majdanozin. I lërgëm pak që të bëj gati tryezën për t'i servirur të dyja pjatat, të dyja recetat të mbi tryezën tonë. Kemi edhe djathin parmigjan vetëm për ta përdorur. Kemi këtu kripën. Kemi ato, farse ishte ndaruar. Piper. Dhe së në mbetet gjë tjetër. Djathin do të edhesh në pjatë, besoj. Po, në pjatë. Në gjdo pjatë, hedhim djathin. Nga pak djath parmigjan. Tani njokit. I trazojmë dhe pak. S'kan kaluar 5 minuta. Ndërkohë ne mund të servirim edhe supën. Po, në qoftë, sa t'u lëmë kohën e duhur njokit për të dalë në sipërfaqe, që tregon edhe që kanë nxjerr. Ndërkohë po i qëndrojmë mbi kokë tigani tjetër se e ke fikur sobën. Kam fikur mezit, po. Këto zbuten dhe bëhen shumë të shijshme dhe kombinimi me majdanozin. Për shembull kemi thënë shpeshherë në këndin e gatimit zonja Violta që mi thonë të dim të kombinojmë edhe perimet, sepse marim më shumë hekur se sa mund të imaginojmë për shumë aq më shumë se sa dhe tek mishi. Fjela vjenë nëse kombinojë domatja me brokolin, ishte një përthithje e hekurit maksimumin e vetë të organizmit. Kjo është supa. Supa që ne do t'ja sugjeromin zonjave të shtëpisë për drekën e sotme, është me kungull edhe me qofte. Ja, për afrojmë edhe pak. Ndërkohë, ndërkohja, njokit gradualisht kanë filluar. Fillojnë dhe e shohim. Ne mund të bëjmë një përllogaritje të kësaj supe. Janë sipër, i marim. Këto që janë sipër, i hedhim tek. Janë gati për t'u konsumuar. Dhe bëhen si më të bardha, bëhen bumehen nga zjerja, sepse gjendje të ngrirë ato. Nuk e çojmë nga rushdën poshtë, vetëm pjesën e e sipërme. Qëfar në delë sipër? I trazoj. Në qëfar pjatë do të servirë, një pjatë katrore? Jo, kemi një katrore pak më të thellë, ke do lapi e në dhe aty, në qofë se më ndimon, ma merë. I trazojmë kështu. Njokit jemi përgatitur edhe të skuqura, si që thamë, janë shumë të shishme, por mirë është që t'i gatuajmë kështu. Përfunduan, nuk kam më. Po, bëjmë gati që të servirim pjatat, ndërko po mundohem që t'i marrë, se kemi shumë. Ato që keke dora. Po. I trazojmë tani. Edhe çdo gatim ka atë sekretin e vetë, enën e vetë, pjatën, sepse mund të
mund t'i servirësh njoget në një pjatje shumë të përshtatshme dhe nuk kanë sy në tryezë. Është vërtet. Është vërtet ja. Pjesa e ngacmimit estetik që të krijon pjata, përveç shartit që bëjnë anvisat zonjat. Madje herë pas here Nikin ai përmend që ngopimi dhe duke i parë me sy. Po, është vërtet. Po. Se ka shumë njerëz që punojnë në kuzhinë dhe janë shumë elegant, për shembull, ëh? Është ndoshta kjo magjia e të ngopur me sy. Un thash po, isha, të kisha punuar ngopur me sy tash, jo. Nuk do të isha kaq e shëndetshme. Po ka dhe persona që u shkojnë, gjithsesi e rëndësishme është që ne të ndihemi mirë me çdo gjë. Jemi drejt fundit, kanë përfunduar të dyja recetat e sotme. Në ndim do t'ju vi gjithmonë balkanoj.com, po edhe në YouTube i keni të gjitha videot që gatuan zonja Vjollca në këndin ton të kuzhinës. Dy recetat e sotme do të vim pas pak tani, sa po ta servirim edhe me koston e gjithë se cilës. Pra, për se cilën zonja Vjollca, përveç se shikon detajet në mënyrë që të mos i rëndojmë xhepat e zonjave tona të shtëpisë, bën një përllogaritje matematikore për gramaturën për kacet të secilës. Sa kushton pjata e parë? Supa e kungullit me qoftet. Shiko, sup kungulli krem. Kam parasysh diçka që gatimet që bëj unë, po t'i ndash dhe po t'i pjestosh në 4 racione, për një porcion të biri mesatarisht aty tek krepi që bleni ju në treg, apo tek një hamburger. Afërsisht, plus minus, po ama, ha diçka të shëndetshme. Po. Mund ta provosh të shishme. Po. Është bërë kremoze, më pëlqen kjo pastërtia e kremit, është shumë po. Pa e kaluar në sit fare. Homogjen. Me qenë se mi kritikove, po marrë një të vogër. Jo, si kritikove. Të vogër fare. Unë pat patur ndimën tënde këtu, nuk mund t'i realizoj kaq shpejt. Është shumë e rëndësishme, ha? Të pëlqen? Për 5500 lekë, po kjo bëhet. Po 5500 lekë pjestohet për 4 nike. Për 4. Se sa i bie pjata. Edhe një herë, po ja, do ta shohim tani grafikisht. Keni pjatën ose le të themi masën për 4 persona të përgatitur, supën e dhe tenxhere që është plot këtu, që është mesatarisht aq porcioni. Po. Dhe 5500 lekë të vjetra. Për 4 i bie që as 4.000, 1.500... 180 lek për se cilin person. 1.300-1.400 lek për person. Përbërësit me gramaturën që keni, pra, për 4 persona, kjo sup krem kungulli me qofte, kushton 5.500 lek të vjetra, ose 550 lek të rinj. Shpresoj që edhe ju ta gatuani, sepse ishte vërtet shumë e shishme. Unë që i provoj të paktën jam dëshmitare e shijes që ka se cila recet, duket ajo kur provohet edhe që duket dhe me sy. Kalojmë të receta tjetër, njoki. Njoki është cilësot me domate pomodorini. Që mund të konsumohet dhe pa qenë kjo pjatë këtu. Po janë më vete, vakt më vete. Mund të jetë kjo për në drek, kjo për në dark, për shembull. Mesatarisht 120 lekë, 120 lekë për porcionin. Për porcion, po. Par për 4 persona që kemi përgatitur, 470 lekë. 4700 lekë është për 4 persona, jo vetëm kjo pjatë. Kjo pjatë kushton 1000 e pak lekë. 1000, ke 1200 lekë. Ke 1200 lekë. Pjata tjetër 50 lekë ose 500 lekë të vjetra më shumë. Për arsye se është përbërësi i mish. Kjo është dhe motoja e të gjitha gatimeve. Mjafton që ato të jenë të shëndetshme, sikundër e theksojmë në mënyrë që të shmangen problemet me shëndetin dhe të japim mesazhe për një stil jetese të shëndetshëm. Mos harroni gjërat e mira vinë kështu avash avash, ujin e lëm për në fund. Kjo që është shumë i rëndësishëm, madje edhe këto gatime nuk bëhen pa ujë. Uj fap nga burimet e Shënmaris, faleminderit që kemi në tryezën tonë, që na bën të ndihemi të relaksuar, sepse hidratimin vetvete i tillë është dietë që pjesa më e madhe e trupit të shtui dhe ne duhet ta mbajmë atë nivelin që është rekomanduar edhe nga dietologët. Me dietologen Rolina Naçi do të jemi pas pak, do të flasim për ushqimin e fëmijëve në shkollë, si ta mirë organizojmë ushqimin e fëmijëve, shumë i rëndësishëm nga mëngjesi deri në darkë për të rritur përqendrimin dhe rendimentin e tyre në mësime. Pas pak do të takohemi, por fillimisht do të flasim për një proces shumë të rëndësishëm që ka vite që ndodh në Shqipëri dhe që ka të bëjë me digitalizimin e medias. Pas pak. Miropafsh.